pas here dhe për mua ka një problem shumë të madh, domethënë që e ngritur në këtë moment, më ngjan se vllai ministrit të Brendshëm është shumë i vogël për të mbuluar dy çështje që janë në rendin e ditës. Lorenz, vetëm një opinion vetëm për të Lorenz, njëra prej të cilave, më dëgjoj se në këtë degë, njëra prej të cilave është ardhja e Izeta Xhis dhe tjetra është hetimi që po bëhet tani për çështjen që folëm pak më përpara. E ngritur në këtë mënyrë dhe në këtë moment nga opozita për mua ka edhe dy probleme të tjera përveç atyre që u folën këtu. Një është tregon hallakatin në opozitës dhe dy një mentalitet tërësisht Lorenz, tërësisht komunist. Supozojmë se është kështu. Çfarë lidhje ka vllai ministër në këtë histori? Çfarë lidhje? Çfarë lidhje ka? Po një minutë, një minutë. Ka pasur procedure penale, çfarë lidhje ka në këtë rast? Po them edhe një herë, vetëm në komunizëm bëhet biografia dhe i thuhet vllai kushuriri e njëri. Ajo që mua më shqetëson është ky mentalitet.